shumë kënaqësi po e dëgjoj gjithë shtoni, por pyetja që kanë njerëzit që nuk e njohin këtë kohë është kjo punë. Përse duhej? Çfarë bë realisht këtu në këtë vend? Përse duhej ky vend? Shikata. Se thon argjim kop. Unë flas si inxhinier. Sigurisht kjo ka të gjitha ambientet ndihmëse që janë për silurët, për karikimin e baterive, për më the, janë oficina vetë, kuzina vetë. Që shërben i desë një luftë. Që shërben luftë, po për luftë. Mirë për që thonë që se e ndigjova që tha, fute shkrej dhe lëndej. Po, më në këtu dhe lëndej. Atje, atje mbyllet gryka. Po. Ska në ndecjet, në ndecjet tonë nuk ishin dofta për atë punë që të binin dhe të hapur atë luftonë. Hapa të portën atje, lëshoj si lurat atje, bëllë dhe, nëjë dhe brandë. Pra, e kishte vetën të mbrojtë. E kuptoj, do me thonë ti qëllon që aty, pa, qëllon, dhe mbyllesh dhe nuk, kjo është anti-bërthamor? Anti-bërthamor. Po, po. Tunel anti-bërthamor. Po, po, po. Dhe portat... Do me thonë, ideja filestare, për te faktin të nëndes, unë me sa më kujtojt mua, do të adish më mirë të gzim, unë e di si kur ishim për 10 kiloton bomba atomike, po. Po, pra, 10 kilogram për cm2. 10 kiloton bomba atomike, vërsi sa i Hiroshimës. Ban porta, minimum. Ban porta, po, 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 po. Dhe të gjithë objektet, që edhe objektet ndihmëse, kanë pasur valvula kundër bombës. Do me thënë është bërë me provën e bombës Hiroshimës? Po, ajo provë është edhe në literaturë, literaturën e lezon kushdo dhe... E kuptoj. Dhe, po, ky është e procesi më i vështirë. Neve me sondat së zë 300 shponim çdo 20 cm. Jo, dua të kuptoj, se e kam të rëndësishme. Ju është thënë që bëheni të jetë me provën e bombës Hiroshimës. Po, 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 ajo quhet në detyrën e projektimit. Në detyrën e projektimit, thotë, do bëhen këto gjëra, këto gjëra, këto gjëra, me këtë aftësi, me këtë kërkesë, me këtë kusht teknik, me këtë kështu, me këtë kështu. Përcaktohen 100 detyrën e projektimit. Ne si inxhinierë pasaj vazhdojmë atë. Ideja e ndërtimit kësaj vjen nga lart, nuk është nga ne. Kuptoj. Që do të thotë, në rast të një lufte, në rast se këtë e ka NATO, tu qëllon, mbrohesh, sulmon. Shiko, ky objekt përderisa është bërë për ndërtesat bën për gjithçka tjetër. Për gjithë të llojet e mjetëve, në mjetet tani lufta po i çon po bën drona lëndrus. Po. Që po i bën kaq. Po, që jo mos hy këtu ai. Këtu e bën me mira. Ky është një objekt i pa prekshëm. Ja, ky objekt i pa prekshëm. Do të dërgosh se cili vend do të hedhësh gjithë malin në tokë, pastaj të vitë të shposh këtë. Një objekt të tillë do të kishte zili. Do të kishte zili për çfarë? Për shpenzimet, për çfarë? Për atë kohë që ishin ata habitshin, don, që si neve mund të ndërtojmë gjatë tillë. Se ishin shtete shumë më të fuqishëm nga ne. Por nuk arritën dot. Po në fakt si mundoshim ta bëjmë? Po shikosh Malinezia ato kanë një herë. Jo, un kam parë Kroacin që ka kthyer për turizëm shumë. E ka të madh si ky e ka Kroacia. Po, Kroacia jo ka. Jo ka. Është më i madh. Është më i madh se Kroacia. Po për shembull, të them vetëm një më fal, vetëm një moment. Kroacia ka përdorur për turizëm, që do të thotë. Po, do të përdorë. Çfarë do të bëjmë? Nuk ka mundësi. Vetëm jo kështu. Po jo kështu. Është turp. Si është turp? Ka që ka që prishu, ka që shkatëruar, ka që mbërdhifur? Pse? Jo kështu. Qa vojmë? Sile në gjendjen që ishte. Futi një gërqelja, një gjea, një bukuria, një gjea në të tash. Dhe thëni tani ju tërpërojt puna, po të rrë. Po që është garavin, që është garavin të është. Shkizë pëse dhe lejnë shumë. Shumë mirë. Jemi një kohë tjetër të ashtë, për turizm, paguat gjitha e milion e lekë. Gjithë dhe këtu shakit. Dhe do t'jem gjithmonë, që kjo më zali nga sistemi mbrojtjes. Të kufizohet. Në sa di unë, Ministria Mbrojtjes ka një plan të rapje të zonave ku ajo operon. Dhe kjo zonë Porto Palermos deri tashi ju e pa dhe vetë nuk të le ushtari, është në planin e pranjes. Në kushtet e modernizimit që ka flota jo në vetare, ato që ajo do pajiset me ato mjete, kjo tunel, deri sa u provua për nëndeset, mund të bëjë për çdo lloj mjeti me gjerësinë e nevojshme. Pra, i vlen mbrojtje së vënditoni situatat dalën në njerë jashtë kontroli. Dhe ky, me që është derdhur dhe aq djerë, si ne kemi punuar, jo se për të mbrojtur, se kemi punuar si gjithë të tjerë, por në kushtet vështira, i ja avlen që ta ketë funksionin e saj, pavarësisht se mund të bëhet dhe për turizëm të futen, unë për vete kam qënde në objekte pushtarake në Gjermani, ata kanë qënë divizion ose repartjetet, gjdo të djelë i hapnin porta për njerëzit për të parë, ushtrinë ku ishin kuplini, kapanonet e gjëra. Pra, perëndimi e ka këtë. Po. Edhe ne mund të bëjmë aman një moment caktuar, brënda të zëmë 24 orë. Kjo i këthet ushtris. Ti
të vihet në funksionim, të vihet në funksionim. Jo, unë dua të di, është e lehtë të vihet në funksionim, është e lehtë, gjërat nuk janë prekur, gjëra thelbësore. Është e lehtë. Është lehtë, po me para të mëdha. Tash jesh me para se më përpara. Nuk e lehtë sepse janë gjëra të bëra ato, që vetëm të ngulësh, të çkulësh, të ngulësh, të çkulësh, të ngulësh. Pra rivjet në funksion. Rivjet, po laj fare, s'ka asgjë të mos. Dihet një ditë keqe, nuk dihet se ç'bën. Asnjë. Se neve jemi don i dashur armik rreth qark. Për atë që rëndësinë e këtij, madhësinë e këtij objekti. Në fillim të viteve 90 ka ardhur në Shqipëri shefi i përgjithshëm i ushtrisë turke, shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë turke. Dhe për vizitë e kanë çuar ke një objekt i biri këtij që po themi në Shëngjin. Shumë i vogël. Jo, krasim me këtë. Krasim me këtë? Shëngjini? Po. Dim nuk kam bërë atë, unë kam bërë atë. Shëngjini ju keni. Shëngjini, po. Shëngjini. Shëngjini është si fëmija e këtij. Vërtet? Po Shëngjini mburi, mburin shumë. Po mburin shumë, pra ai kur e pa atë u çmend. Po. Edhe ta. Çfarë keni bërë Shëngjin? Unë dyert edhe aplikacionet mekanike. Dyert që nuk e dolën dot i hapnin, kur vajtën të shkatronin në 97-ën. Po si e brenda nuk e hap dot atë? Nuk e hap dot. Nga jashtë nuk hapen ato. S'ka burnet i hapi nga jashtë. Nuk e kam bërta njërë, se kuptoni? Nuk e, nga jashtë. Edhe e usë ditë dhe jeri në takoj neve, tha kush i ka bërë këto punë, i tha i kolegu i ti i shqiptar, shefi shtabit u shtrisë tonë, i tha i kam bërë instituti i Ministrisë Mbrojtjes. Janë akoma janë, po duhet i takoj, erit nesmen, në takoj neve në syrën tonë, edhe porosia e vetme që i dha i turku, i dha shefit tonë, i dha, ruaj inxinjera ta se do t'i marin privatet. Në fakt, është eksperienca jonë. Jo morën privatet? Në morën. Në morën. Pushitë. A i dha me keqardi eksperiencën e ti turke. I dha që, neve në e kanë marë, tha, ruajni ju, që të mos ja u marë. E da tha me njerë, ju thanë, jiri të shkarkuar. Beso ju shkarkuan me njerë. Jo, jo, vazhdoja, vazhdoja rutina e përdiqme, një nga një, një nga një. Që do me dëshirë të madhe mund të themi që shalla këti objekti nëzirën 5 lek, jemi ne që ndërtumë, se në dhimë, se është një djersë e pa fund. Të paguajnë ata që do shikojnë. Herojnë, herojnë, ti nuk e kej dëtë si mund të bëtë kjo. Se i ka shkuar me galeri nga Sipër, janë tre galeri, se për ne thashëm për telet Gjorgji, ka qenë aji që i hapte, i bonte, do në galerit, por imaginoj një pun kolosale, do në oficerët në krye, do në me tre tune pandaluar në i herë, edhe themi fatkesi edhe atyre të shkërë dhe tre që uvra në këto objekt, por tani për shtyp makina në një rrugë tre, në një objekt të kësa natyre. Dhe neve duam që kësaj t'i dalin lek, por t'i dalin brenda kësaj që themi që të qëndroj një objekt ushtarak, i kufizuar ndofta, edhe në vijën datare, edhe s'kemi pëse, se tani turizmi do zhvilluar, dhe zëmë gjithë dhe edhe në pjesën e si për me të portave, por jo... Me një fjallë, qëllimi është ky objekt të mos tjetërsohet në personat private. Ky objekt duhet të qëndrojë shteti shqiptar në format edhe se kush do të marrë shtetër problem. Tani shteti e vendos, do vendos vetë. Mirë, kjo është dëshira, kjo është dhe mira, dhe mira. Se ka ditë të mira, ditë të këqija kjo botë. Foli që ai për vështirësit. Ju nuk e imagjinoni dot. Sa pardo këta inxhinierë, se inxhinierët e universitetit nxori pasi Pa inxhinjer, pa sa erdhëm neve, 2 vjetë mëra. Këtu kam punuar një kompani me 110 ushtarë me 2 oficera. Punonte në 6 gruka tuneli, në 3 turne dhe me ndoti si do organizohesh. Kush ka punuar? Këtu kam punuar 18 vjeqarë, pa eksperiencë. Po ta apësh librin e preventivimeve, këto objekte, kategorimizatarat punës e kanë 5-6, 7 kategori ka pasur. Dhe të thënë një gjë. Neve që në fillim më mësuam me i disiplinë teknike të tjerë zakonshme, se këtu punonë dhe inxhinjerët kinesë me ne. Pa. Pra, unë kam pas fatin të punoj 4 vjetë, Gjorgji 6 vjetë. Do, në 6 Gjorgji. Me inxhinjerët kinesë? Pa, pa, pa. Dhe në 77 nga qenë kinesë? Ishin specialistë. Ata ikën e lanë? E lanë. Pa, pa, ata gjoja u të rojë, nuk të ishin teknikisë, ishin asa ata. Pa. Po, me gjithë goje, bëne si kur nuk bëhet do të se filtrimet janë njërë zakonisht të mëdhaja. Ma të regoni do të i moment si funksionon të? Në të naje din të se zgjidhjeve, nuk e zgjidhjeve. Për këtë e fjallë? Për kinesë. Për kinesë kur të rojqen teknikisht gjoja, pa të rojqen ata. Ata do në duke thënë që
tani këto filtrimet bën çashpime ne këto. No, se ishim deri te kuota xha, po filtrimet janë jashtëzakonisht të mëdha, po ata na shifnin kështu të bë, ju e bëni let këto filtrime, po atyra kështu ja donte puna për të tërhequr. Me kështu të rrasja, një e kuptuat edhe... Pa, ne dinim se pa, ishe, në në syrë... Ishe logike gjërave. Ne ishim edhe mua betë shëqërore me ta. A i mund të thoshe këtu me ta bëjë e bënë? Mardhën kështë marë fundë. Organizimi punimeve ka qenë kështu, me dy sisteme paralel. Ishe sistemi komandus, që ka qenë Gjordi, një ndër veteran dhe që ka punuar. Por të qështë prejma se jam dhe shumë të tjerë dhe mësej në i marëm. Bile duhe përmëndër dhe duhe falenderuar që kanë sakrifikuar maksimumin e mundshëm. Unë e lisa për shumë. Sistemi tjetër ka qenë sistemi personelit ingjinero-teknik. Kërë ingjinerë ishte... Dhe, ndërsa ta batuosit, se nuk duhet të ishe vetëm, po duhet të ishe dhe psikolog në ushtarë, se ishim kushtet dhe shtira. Qëtë me shkot lartë? Nuk... Do më thërë, nuk mund të bisedojnë, bile, përveç këtyre, shtetin atë ko, nuk soli vetëm gjenjerë, po soli edhe kuadrë që kishin mbaruar universitetin, gjullet të si, histori, geografi, juridik, këta, që ishin shpërndarë në mbështetjet të kompanive që punonin në zbatim. Kurse personeli inxinjerotik, kishim kry inxinjerin dhe ne ishim darë si pas objekt. Ky korodim, si të duket, është normal? Nuk është normal fare, bre. A, është i garantuar? I nuk që i garantuar, kërse i këna jo delë si pirun. Pra ne e thej kam distoj me bashkimin me këta. Shika, përgjigje në nga dalje. Këto ankerat të bashkim janë që lidin shkemi me beton. Në rrasë se dhe shket, ky beton është i varur. Dhe mbarët në përmjet këtyre ankerat. Këtja ime që më dëgjoha koma të mbaroj dhe i korek në përgjigje. Këto ankera, janë të aftë të mbajnë këtë beton të varur? Në forcë prese? Në forcë prese po janë aftë. Në forcë prese po janë si 32. Sa është nivelli korodimit të dadla? Ati është 5 mm. Si. Pa, 42 vjetër, nuk e mbanë në forcë prese. O, lirë, më falë. Këtu nuk shtërojtë problemi në e mbanë në forcë prese. Këtu është problemi forcë ashtytëse e malit këteja. Forca shtytëse e malit vetë, ha problem të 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 hapim atë problem të atëmë. Këtu jemi në bas të projekt kines të fundi i zonës së theluar. Jemi në zonë ku duhet ngriteshin katerat, në përmjën një sistemi të veçantë. Ju shikoni, këtu larsia shumë e madhe, ati është vingji urë dhe këtu vingja urë, ngrieshin katrat nga ujë, qoheshin në një zonë të fatë, aty vinin karelat. Kush është zonë e fatë? Zonë e fatë është prej kësaj peniciline dhe tutje, ka qenë zonë e fatë në bas projektit. Pra, kjo zona që shikojmë këtu në ujë, nuk ka qenë me ujë në bas projektit. Kjo është për shtatje që ishtë bërë në ndetëseve. Për këtë do të flasin ingjenjera se në qa limite ka ecur puna këtu. Sa e vështirë është. Këtu, pak më tutje, kemi një tunel që futeshin karelat, që themine. Karelat janë vagonat mërshme që merin mjetin dhe e qonin në zonë të thatë. Nga porta, ke porta, objekti është rreth 670 metra. Ndërsa, si thedhim, nga vije ujtë, në vijë të ujtë anë e matan, ishe gati 900 ca metra. Se vija e ujtë ishe shumë më për para portave. Sa është kostoja e Porto Palermës? Përsa e takon kostës Porto Palermës, të pakten me ato që neve arsyetojmë, duke qenë se edhe jemi marrë me këtë zanat edhe më mrapa dhe kemi të freskë ndërtimin, dhejmë që afron ke 1 miliard e gjusë më euro. Ta nishme. 1 miliard e gjusë, është kostoja për të Palermës. Është po ta logaritës me punë, se punë e papaguar, ushtarit dhe... E ke logaritu dhe punën të kjo 1 miliard e gjusë? Po.
Përveç diçka e tjetër, do të thotë për palerës. Për afërt, diku mund të ketë mendime që shumë çik më pak, po. Tash pse takon kostos? Në atë periudhë ne nuk mbajmë në situacione siç është sot, siç bëhet sot, që çdo punë pasurohet nëpërmjet vlerës. Vlerës nëpërmjet situacioneve. Pra gjendjes faktike, ç'a punë bëhet dhe sa kushton. Por duke parë tunelet e ndërtuara sot edhe në përbot për metër linar me këtë gjërësi, si që ta dhe zoti bashkim, mund shkoj këto rreth 1 miliard e gjysmë euro. Nuk kemi gjë të përcaktuar, sepse nuk bëheshin në kohë, nuk se ishte çdo gjë e shtetit edhe kontrolloheshe a u vu në vepër, a su vu hekuri apo pajisjet. Kjo, pasaj, vështirësia me madhe, mos e përcrizëm dhe shumë, ka qenë bërja e portave dhe thellimi. Një situash se vlerë e shtuar e institutit projektimeve ka qenë projektimi i portave që shkoje dhe deri në minus 6.5. Ka qenë një grup i përbërë që kemi këtu një ndër ata projektusit, më së themi kryesori, dhe një zbatus që nuk është. Kjo u zgjidh me sukses. A dhe mund ta pesë projektuese? Edhe kjo u zgjidh me sukses dhe për këtë u vlerësua. Për ta. Mund ta pesë projektuese se gjithë kishin merak të thoshin ju jeni shumë modest, por ju keni marrë çmim të Republikës për këtë objekt? Po, në vitin 1984 me rastin e 40 vjetorit të çlirimit të Dheut, një grup i ngritur nga kryeministria, mbase nuk e di se kush, po bëri vlerësime gjithandej sipas propozimeve. Dhe puna ime e për portat e Palermos u vlerësua dhe mora çmimin e Republikës. Pyetja ime është, projekti i Porto Palermos, i dyerve, dhe i gjithçka që në gjykimin e shumkujt tani është kryevepër inxhinierike, është produkt kinez apo shqiptar? Ka filluar me kinezët, me projektet kineze. Pastaj me produkt shqiptar. Pastaj ri thash, ishte thashë përpara, është ri adaptuar për ndërtesat. Për shembull, porta që është atje që pam atje e para në jugu, ka qenë, po qiko ka një hark të ku aty, 15 metra më brënda, ka qenë për të bërë atje porta. Mi po 4 në këtë distancë ngeleshin, 4 në nëndetëse, njëra mbas tjetës nuk i nxinte tuneli. Atëherë u shtyi porta edhe 20 metra më tutje, u shtua tunel, 20 metra tunel, edhe u bën për shtatje tjera. Në gërmime, në gjera, në ndryshime, si pas si qere këtu, janë bërë shumë ndryshime të tjera që janë po. Si zgjidhje ka qenë, e para, gjithë betonimet e mëdhaja janë bërë me projektin kinez. Kurse ne bëmë vetëm adaptimet e përshtatjes së kësaj apo me atë e saj. Përshtatja ka qenë shumë e vështirë. Përveç se duhet të zgjidheshe nga ana mekanike, i organelot, kjo fuqia, porta rëshqicës që si shte parë në njerë, u zgjidh nga ana e projektusve në mënyrë shumë të saktë, dhe më thënë. Përveç kësaj që duhet të llogaritur edhe nga shpërthimi një bombe atomike dhe dyert që janë kështu harkore, mbajnë më shumë pesh, domethënë ngarkesë, se sa një derë që është rëshitse. Dhe kjo u llogarit me, domethënë, me kërkesat më të fundit të kohës, që përballonte një goditje atomike. Atëherë po shikoj shumë objekte në Shqipëri që përballojnë goditjet atomike. Pra në rast të një lufte bërthamore, të ndihmë në cilat janë rrota. Të gjitha e kishin si kusht. Sipas kategorisë. Antibërthamor është Porto Palermo, kush tjetër është? Të gjitha shumë objekte. Shëngjini, Gjadri. Gjadri po. Kuçova po. Po të gjithë objektet ushtarake klasifikoheshin me presion. Ato strimet e popullatës. Që janë gjitha ne i keni pa në palate, në buz lanës e kudo, janë me 3 bar, 3 kg për centimetr katëror, nga një bombe vogël, që jep presion, pa mërësi që është bomba atomike, që jep një presion të vogël. Duke u rritur shkalla, për shembull, po 10 e ka dhe Bukart Njeshi. Edhe Bukart Njeshi, që i keni parë. Po tjetër e në bërthamor. Gjitho gjithë që... Qëfar ishte Bukart Njeshi? Bënd komanda qëndrore, është të qëndrore. Do vinte e më rogë gjatë. Do rinte atë. Në kohë. Ke nënta ishte... Ke nënta ishte Enveri, ke teta ishte Mehmeti, ke nënta... Hyrja, ke hyrja... Shtati ishte një tjetër. Ishte shefi shtavit për gjithë. Mund të flasë... Ajo është puna ime e parë. Cila? Bukart Njesh. Bukarti. Shtathe. Ani që Bukarti aji. E qëtonë që do më thënë u adaptuar për turizm dhe... Rodina sa... Okej, nuk ka problem. Nuk është puna që ka problem, jo, po. Neve në pëlqen, ne që kemi derë dhe djerësën kryesore këtu... Sa e komajt me Rodina... Ti shërbej...
ky objekt që është dështim inxhinierik, si mund të thuhet një gjë për njerëz që kanë sakrifikuar, punuar, don familjet e tyre, don imagjinoj që shumë njerëz këtu, don I kishin familjet në Tiranë kanë ndëtuar 12 vjet këtu, 12 vjet. Me ato rrugë si që ishin atë kohë. Si mund të thuhet një gjë që kaq kollaj sigur. Po, nuk e di, unë këtu kam shoqëruar një gazetar anglez, se cili nuk u shoqëron. Prandaj, e pa. Po da I tha ky është kryeve për inxhinierit. Pa, shkruaj. Le flasun pak. Pa. Tashi, lini problemi kostos që fali. Do të dim projekti kinez që financuar tërësisht nga Kina. Pjesa e projektit kinez. Po. Bile ata morën përsipër projektin, zbatin me projektit, edhe kostën e objektit. Përsa I përket, zgjidhjeve që janë në këti objekti, që do mos për përshtatjen, kjo është, që të themu, kalon në kufit e imaginatës e mundësive njërzore. Pse? Sepse, po të shikoni, gjithë kjo objekt, ka pas të lasi, nga jo pjesë ato atë lartë, ta që të shtoqë edhe poshtë, edhe 9 metrë gjysëm të tjera, thelësi, është një të merë, pse? Sepse në rritë dhe lartësi e murit, Muret janë këtu, harku që është këtu, nuk është harkë mbështetet mbi mure, është harkë mbështetet mbi shkëmb, si më fal. Qepur, më fal. Është këto mure janë mure dekorative. Në qoftë se ky harku është mbështetur me shkëmb, çdo defekt I shkëmbit, dim që tokë dherat kanë atë që ne kemi ligji kanë diçka e dherave. Në qoftë se rritet lartësia, kanë diçka e dherave rritet. Për jelloj, çdo situatë dinamike që mund të ndodhë, mund të sjellë rrëzim të pra ne tunelet e atyre që shkojnë nga fillim fund formarkore, më fal, do flisni ju pastaj. Për këtë qëllim, çka u bë? Është ajo që ndodhi për herë të parë këtu, zbatuar nga kolegët, nga ai që përmendi shkërtim Zotkaj, I cili edhe I së bashku me gëzimin, ka marrë dhe ai çmimin e Republikës për këto, u qepën muret, si u qepën muret, u ankeruan ato që thëmë tani me ankara 4-6 metrë të thellë, të cilët mbajnë të rigiduar, mbajnë të lidhur shkëmbin. Ky është llogaritur që sikur se duke qenë se shkon thellësia shumë poshtë, imagjino sa I rritet këndi I shkarjes formacioneve në të tash, se do vesh 6 metrë gjysmë ujë. Pra më para ishe kolaj, se ishe 2 metrë gjysë, 4. Shkum 6 gjysë, pra u shtëm 4 metrë. Mirë për duke shkuar 4 metrë, sa do që neve e sharronim pjesën, sharrimi themi neve që të shfrynde një rkesa kur hapshim në sonda dhe bëshim shpërthimet në nuj. Në nuj. Dhe në mënyrë që kjo të mos shkonte dhe të hynte poshtë, donë, këto u qepën me ankara fitrët e dysh muret cilët ishën beton arme që shkonin të konin harmë. Pjesa këtu ne quajmë dy dyshprim, e cila mbante silura dhe kokat e silurave. Vëllai, ka qenë depo në vazhdimësi, e cila silura vinte në shtrat Shinas me vagon. Këto që një vagon e cili ngarkohet në të cilin vagon, ngarkohet silura bashkë me kokën e silurave që ndyton këtu. Jo, ngarkohet te pjesa e depos, se depo është në thellësi. Këtu dini dhe këtu bëhet bashkimi I kokës I silurit me nëndesën. Dhe nga kohës të ka I vinci që që atë I jashtë. A I vinci ka 5 silurë, se është 2 tonë, 2 tonë e gjusë silurë, dhe nga kohës në ndesë. Po këtu? Kjo ka qenë depo, më të rëndë depo ujë. Depo ujë? Po, në brëndësi. Depo ujë shka gjithë ka ujë? Po, edhe kjo këtu. Edhe kjo këtu. Ndërsa, silurat e kanë më në brëndësi, pjesën e tyre, cila pas të ndaj, përvese u bë me armocement për lagështirën, u bësh edhe me plasmar, sepse ato duhet të kishin dhe kondensim, të qërë shumë pak lagështira, do qërë një 6%. Do bësh, këto kanë qënë rrë, këto në armocemente për lagështirën, sepse betoni e përshkon ujnë, dhe këto qënë që mos pikon të ujnë nga lartë. Dhe vesh gjitha me armocemente, dhe ja hidrozorë dhe me bitu nga lartë. Pra, është rrugë kalimi. Po, është larguar nga betoni. 15 cm. Për të ruaj lagështirën. Po të vazhdojmë pastaj jemi një mend të zonë gjë. Ajo deri diku këtë derë? Jo, ajo dera pastaj del jashtë. Është ky vend pra, nuk ka shumë thjesht për të ruajtur ndonjë. Në ndeset janë mjete.
luftarakët. Mjeti luftarak ka nevoj për municionet e veta. Municionet do t'kem pram mjeteve. Këtë tunel, kje shikojmë neve, është vën strehimi municioneve luftarake të mjeteve këtë në rase konkret të, si pas projekt kinesi që për katrat, është konkret, si lurat e kuptohet ke këto mjete, këto municion, kërkon kushte ideale. Pra në këtë kje shikojnë juve, janë punime shtes jashtë betonit për të përmirësuar konditat e mirëmbajtjes. Pasandaj, përveç sa, këto objekte, që kanë këto minucione, ashtu si dhe për njerëzit, të gjitha të edhe pajiso me një sistem shumë të fuqishëm, vartë thys, filtrove ndilus. Ajo porta që pamë në atë ishë një port hermetike, që hermetizon, apje do të shikojnë e që është porta mbrojse, që është vartë thysi, është dhe port hermetike, që në këfëse, qka vynë këndë, këfëse është diska e ndotur, të mos shkasë të brënda. Edhe punon sistemi në kra, kja është filtrus dhe ventilus. Pra, janë absolute. Tani, më falë. Jo, nuk oficina, oficina është të objekti nëmër një. Oficina është nërtuar. Në jetë eshin 4 nga ujë, futeshin në këtë nivel kemi neve, në këtë zonë, edhe atje beshë riparime ndryshme me makinerin kisha që brënda. Pra, këtu ne jemi në zonën ku strehoheshin, është vënë strehimi i municionit të... Kjo është zona më rëndësishme? Jo, nuk është më rëndësishme, tërë janë të rëndësishme. Edhe mjetët të rëndësishme, edhe municionit të rëndësishme, do vejmë më tutje, se ato mjetët nuk kanë në vete municionit. Janë mjetët, më falë, janë mjetët motorike, duan karburantin. Ne kemi ndërtuar 2 tunele për karburantin, me nga 2 karburantin se cilë. Shdo depo nga to banë 400 ton karburant, për 4 ishin e mjaftushme. Pra, janë edhe depo të karburant? Po, tamë, janë brenda në tunel. Janë brenda në tunel. Do me thëmë, po, kemi tunel i Porto Palermos, ne e themi gabin. Po, gabin. Po, prandaj. Është kompleksi. Është kompleksi i Porto Palermos. Do të thëmë kompleksi. Janë, më në të faqë edhe pak për para, janë 20 objekte, dhe këto objekte e shpëndara, në kësi jemi këtu, po e vazhdojnë, janë shpëndara. Në të tërë perimetrin e Gjirit, midis Gjirit i Marës dhe Gjirit të Llamanit, është bateria. Artilleria bregdetare për të ruajtur objekt, se objekti do këto. Sa komplekse në total, sa godina në total? Ja 20 objekte. 20 objekte në këtë kompleks. Nuk e ndërtuar të 20-a, janë ndërtuar... Ja, 3-4 nuk e ndërtuar. Të gjitha të janë ndërtuar. Një bateri kundërërore në kodrë të ular, të ula, është një objekt... Nëse vazhdojmë këtu, qëka kemi para? Kemi vështërimi e municioneve. Të kalani pashës është janë depo minash, depo të minave dhe karburant, një të gjithë. Të kalani pashës? Të kalani, po më tutje. Se këtu shkohet direkt në për tunelë? Jo, në për tunelë, në për rrugë. Në rrugë? Po, është bërë sistemi karburanti të bacion që vend të kështata të da qojnë atëherë, që që depo karburanti po ato në tokë. Po ati afrë është depo i minave, tunelë më vete për minat e theosisë që do kishtë... Ishi të planifikuar nga kinesët për si municion për karburant. Janë t'i ku këto hartat e godinave, janë gjitha në arkivë të ministrë. Në arkivë, është projekt i plot. Janë projekt i plot. Jeshtë i projekt i plot, jo. Kjo dhe për silura, këtu ka gjenë shtratë e silura, për janë hequnë. Se silurat sistemuashi në radhë, që në dyre, për i ka në vjellë. Gjitha këto vëndë që kjo këtu, ka në qenë konstruksione metalik nga të dy kratë, me dy kate që silurat sistemuashin, në të gjithë të gjasi. Kështë 80 metrë gjatë. Ka qenë dhe vesja, këtu ka qenë vinqin që kapesh, e kate silurën që nga rkone në 7 vagonit, dilë dhe pasaj për të armuar në ndesja. Kështë, këtë dhe koka dhe silura që qenë dhe po tjetër. Sepse silura nuk rinde me fërme silurës. Kjo, vodhën në të 7? Këtë janë vjetë në testa, gjithë konstruksioni metalikë. Jo silurat? Jo silurat, jo, konstruksioni. Qa kështë e hekur u bërë? Qa ka qënë hekur u bërë? Armatim jo s'ka. Armatim jo. Armatim hoqë? Hoqë, armatim hoqë. Ikë në ndecë e t'i konstruktivit. Më falë, edhe një diska, po shkërë, këto ka qënë e vesh me plasmasë.
Ky plasmas ish, nësa ka qenë dhe lartë e vesh me plasmas, për kondicionim në lakshim. Kjo nuk është, gjitha janë vjedhe. Edhe me një sistem shumë të fundit. Dhe sistem ventilim, po. Ajrimi dhe ventilim. Kondicionimi. Të gjitha këto janë vjedhe. Si janë vjedhe, është të parë vesh? Ajdu ti disi vjedhe. Ka qenë profil dopiotizm. Më mjë ndërtu se, ajdu. Më mjë nga ne. Ne për të prisi prisin parë, për ndërtuar do në shumë. 20 vjetë për të ndërtuar. 20 vjetë është tu dhe shikon. Kesh më vjenë, por është një gjë që vjetë prapë. Vjetë prapë. Më thënë, bëhet. Nuk kanë marrë dot atë që s'bëhet. Absolutisht asë. Kjo është rëndësishë. Po betoj se marrë dot. Qa dojë bëhet? Kesh kanë marrë hekur e ka shimë me kinte. Është gjynatë. Edhe për mua objekte 30 vjetë i abandonuar, do në kapsuar kush. Një amortizim. Nuk ka asja amortizim, do të nuk është fondit amortizuar. Që ke betoni më? Që ke betoni? Këmë bërë të në mirë. Po këtu ka këmë mirë më specialisa, më të mirë të në vjeqë. Qatë? Jo vetëm. Ako ma se s'kemi thënë gjeti, s'ke të gjuar një farë qashtë. Po s'kemi, sa kemi ne për të në... E si ish betoni mërti, do lesh me dhe kokës. Kjo rrotullohet. Kjo rrotullohet dhe aboni për të futur në... Qek, si pas drejtimi. Qa është kjo? Ta shpegoj, kjo qa është? Kjo është një fjatë në tullu, se ke mirë vagoni nga njësa drejtime. E qonë andej, oktej, o andej. Kjo rrotullohet në vetë vete. E qonë oktej, o andej. Ajo vjetë të teja, e shpje të teja. Po, po ja, tu ke për shumë. Po, po, ka gjendane. Tu ka gjendane në koka të silurave. Se siluri nuk rrënë bashkë. Në qëse nuk i shkuar të cilë 6.5, po ishte 6.30. Ato 20 centilë që s'kishte bërë punë, zhytë të shpëllimbare, punon dhe me kazën pashë. Duhet të punoje me kazën, po të duhet të si. Sa mërë të ndërë. Sa vjetë që duhet të erë? Në ishën 25. Unë erë da 22 vjetë. Kam 23. Edhe ikën të të shkëtë. Të punë i bërë një jeti. Të bërë një? Rinia do në beka ata që s'ta pret mende kur ka motivi. S'ka motivi ishte... Ne kishi motivi, ishte punë në u këthyën në smundje. Në u këthyën në smundje, s'më të deteron të kush mua që të vija në orën dytë natës, atje ku qëndronë fillim ne, flinim atje në i godi, kisha një merak të punë, vishë o pingat, se këpo se hanë të guri për dy ditë, o pingat në përgërgjën për shkreve, vija këtu, në meraku e thoshin e herë, pra perdi këtë flene herë këtë njeri, pra ishte meraku. Dikush më ka thënë që mos kine punuar nga frika, kur në herë nuk kam pas frikë, asë një herë se kam bje frikën, asë një herë. Këtu ishin njerës përkushtuar, neve nuk shikonim, nuk e shikon ti, Gjorgji është bërë si inxinjer, ne jemi bërë dhe gjenjer. Donë, se ishte këshu, ne bashkë, nuk... Diskutoni bashkë, bënim bashkë. Puna... 20 oficera kanë kontribuat për të ndërtu kjo. 20 oficera. Po, na këta ishim... Polumbar sa ishte? Polumbar kanë pusi ka. Me 4 ushtarë. Polumbar jo, kanë shiko. Polumbar kanë qenë gjithë polumbar të Republikës. Se kanë polumbar të Shëngjini, të Sazanit, të Sarandës. Kishin polumbar tanë, kur zbërë pasim. Dhe nuk mund të bëjnë me 3-4 polumbar, që shumë grupe polumbarës. Ne këtu kemi polumbar të Pasalimanit. Ne inxinjerë kemi qenë 15 inxinjerë që kanë qarkulluar, që kanë ikur të në kohë, dhe 3 topografë. Por këta topografë kishin ushtarë topografë, kishin teknikë, si që ishte mali, që punoj këtu donë teknikë ushtarë. Që ne i kërkoni me sapë ke malit si kur t'ishte në rogë. A ishte teknik ushtarë? Për një mosh kishim. Dë vjetë. Unë inxinjerit dë vjetë ndryshojë me ke malit. Si është bërë kjo punë nga këta oficerat? Vetëm kaqë një dinatë. Një punë heroike, heroike. Gjithë që unë atë ri edhe ikëm këtej nga moshë 38-20 vjeqë. Ne kemi kënë aty, mi vjetëri nga ne ishe një shoku një stadi kuti, kë ishe rrëth 28-29 vjeqë. Ne kemi kënë nga 22-23 vjeqë, kë kemi ardhë këto. Unë për vete kam një 22. 23 kar ardhë këtë shokë. Ushtarë që kishë këshim 18-19 vjeqë. Merë mëndë, kjo ushtarë duhet të bëhesh specialist për të punuar në këto vepër shumë të vështirë. Kush e bënde? Kush e specializonte? Kush e bënde ushtarë specialistat të mirëfillë? Këtë të përbalon dhe këtë punë? Kjo kënde, thashë... Pra, që thonë, frika, po? Ja, jo. E bënim ne, moj.
E merja unë ushtarin, e mësoj atë si të punote si pistolotist. Në ishim moshatar, ore, do e mësoja unë, do i rria ditë natë ke foka. Thote, kishim frikë nga dajë që kishim sipër. Ja, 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 ja. A fare për njërin frikë. Jo, ta të thëmë, ta shpjegoj unë. Të thëmë për jashtë në doftë të salafe. Jo, jo, kjo javën të një emision të veçantë të flasë për këtë. I pregatisëm pistoletista, minato, armato, vagonista, shina shtrus të dërë. Vëmat e funës personelit, ushtarve, nën oficerve të reke... Vëmapune. Vëmapune. Këtë edhe me kërëvat, që jetoj, këtë... Po, po. Këtë edhe kërëvat, po. Këtu flieshin. Këtu flimin. Po, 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 po. Po ishim me ventilimet gjithë... Këtë me vëzhymin gjitha kushë, po e ventilimin gjithë, po e ventilimin gjithë, po e ventilimin gjithë, po e ventilimin gjithë. E ka të tërë sistemin vartë pys filtroventilues, ke thamë. Kjo është port hermetike, kjo është guarnicion gome, kjo nuk lejon të ajri, du shkon të brënda. Shiko, pas ka elasticitet a la gome, ha? Po. Shiko, e që të dyzë vjetë? Po, po, gomi. 20 vjetë, a le. Sa? 20 vjetë. Këto janë ndërtuar shpejt. Janë ndërtuar pa ikur kinezët. Po, po, vëllë punë. Të gjitha. Këto janë ndërtuar pa ikur kinezët. Kështë hyrje e tunelit. Kjo e të tëra, kjo të prej këtu, ndër kjo e zonat dinamike, e cili i nështrojët goditi dhe masive. Për të mos lejuar. Nëse kam, qëfar është ajo ndër? Eshtë struktura e dhomosë... Valthysi. Valthysi është këtu. A është filtro dhe ndilimi. Më falë, valthysi. Valthysi, më falë. Valthysi është përbet nga porta. Kjo porta gjithante, kjo mbyllet. Mbyllet në hermetinë. Hapet, hapet, kjo hapet. Hapet, hapet porta se janë. Shiko si që lëviz ako marodina. Hapet porta. Rrisa për mbyllet prata. Shiko, pa cka i gvinde, kjo hapet. Janë në dy anës. Në dy anës. Dhe rrëdina. Këtu, kjo këtu ka... Këtu punon dhe normalisht e jo. A vash. Ja, kështu punon dhe do të mdoj. Do të akse kështu, ajde. Kjo këtu ka pasur një kapak të pjerët, me bira, edhe rinde e hapur. Presion i valës e mbyllte. E mbyllte. Edhe nuk hynde më presion. Porta e mban. Këto e mbyllën në objekt, nuk hynde më presion. Qka mund të futet nga kë port, për tuti, janë dyrë termetike, kje nuk e lejojnë. Pra, këtu brenda përpunohesh ajri, përpunohesh ajri, filtrohesh ajri, edhe me sistemin e ventilimit kjene pa mandej, shpërndash të objektin. Me ndryqim gjithë shka, se po shkojnë të programat si dikur. Qa thua? Lartë. Janë kinezë më i tërë. Tuneli ka qenë dritë dënjaja. Me dritë së që? Sikur ishe jashtë. Si jashtë, si brënda ishe njësoj. Këtu është vendik, po neve në ka ndonjë aksident, në vdekje e parë, në zë një ushtar korenti. Në zë linja 220 volqe, duke punuar, humbi, jetën, kaqë. Qa ndodhe? Qa ndodhe, zërë ushtarik dikë, korenti. Zërë korenti, këtu? Po. Po aji ishte duke punuar për të nëndushtar? Aji ndimon dhe shokët me lampë për të betonuar. U pengua u thyë, jo, kapi... Njëri nga tre erojnë të portu barërët. Eshi pari kjena ka vdekur, në vitin 73. Po që nga dera mbrojtëse dhe deri në yri, kjo quatë zonë dinamike, dhe më thënë që përbalon shpërtimin e një bombe atomike. Pra deri këtu, kjo e mbanë, si e... Po, valën goditëse e lejonë deri të portu. Pra të gjitha aparaturat, njerëzit që janë aty, janë të sigurë.